Me motën që kam baruar për aktrim dhe me vllajën që kam baruar për inxhinieri mekanike elektrike. Graciano, ti që je duke po shpinë re? Po, un dje kam pas kështu këllëcitje mas. Do vish me rregullosh çik dita? Vetëm për llampa që nuk jam. Në teori të shkrim, në praktik okay. Nuk e dihet. Ne do falenderojmë dhe grupin nga Vlora të kërcimit, Bojan Bajrami, faleminderit. Dhe instrumentistët Mariona, Elvis Rafa dhe Ritun. Faleminderit. Do kemi dhe shumë punë të tjera. Ju e mbani mend të gjithë Mariolën pikërisht me këtë këngë. Sot nuk do të kemi kush e don shashnia, po pikërisht të këngën dhe ne do ulemi ti bashkohemi miqve edhe pjesë tjetër. Sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Tiranë. Sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Tiranë. Sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Tiranë. Sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Tiranë. Sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Tiranë. Sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Por e kam haruar se sa më kanë thënë. Por di që me këtë këngë ka qenë si të thuar si një këngë revolucion, të betohem, sepse vetë përmbajtja e tekstit është pak për të qeshur, por në atë kohë realisht kënga e Sandër sa dira unë jam nga fal sa jam sot këtu ku jam. Po, do të thotë është e vërtet. Bravo! Super. Bajana më lejo që të prezantoj edhe këtu ma tani kemi marrë tek kuzhina. Davis Mistyvi, mirë se erdhe aktor në Portokalli. Davis, mirë se erdhe. Një lap por jo nga Vlora, por nga Tefelena. Po mirë aty. E, aty. Ju do të shohim pak më vonë, ajë aty. Po.
Stella Nikola. Stella Nikola, sociologe dhe ka marrë pjesë edhe tek Përputhje 40 në shumë programe të tjera të Top Channel. Por sot, përshëndetje. Vjen si komshia e Jurgenit dhe Mariolës. Po, pra, për mua. Do të thënë ju ja dini horliqet njëri tjetrit, ë? Pak a shumë kemi qenë para shumë vitesh, por është një emocion dhe po i thosha dhe Mariolës para se të fillonte emisioni që ti ke qenë ajo e vogla dhe unë e rritura dhe kur të shoh tani që je kaq e madhe si artiste, më bëhet shumë mirë. Faleminderit. E vërtet, bravo Mariola. Mariola, te kënga që dëgjuam që parë, Sanë Vlorë, Sanë Tiranë, mbaronte me Golo Golovar. Po. Është këngë për Golovar. Për Golovar. Ka qenë tekstet, më te ka qenë një tekst kënglabe dhe këndonin shumë. Pa. Dhe kur boja këngën atë kohë, gjithmonë më thuaj që duhet të gjeja strofë refren. Dhe unë vijesha në zbatim për të gjetur këngë ose tekste me strofë refren. E prese, një lap që të shkoj Golovar së para ndalë. Po, ka ndryshuar kohë sot. Ka ndryshuar kohë. Ka ndryshuar kohë. Nuk ka më rëndësi shkon labi apo shkon në Shqipëri e mesme apo ku diun se burri apo gruaja. Sot janë të dy dhe të dy palët kontribuojnë për njëri tjetrin që të kenë një familje të shëndetshme. Bravo. Benjata, shpat, dëgjoj, po di. Ka rastisur nga njerë si o njoni o tjetri keni marë qmimin pa merit, e merë një si të doni, o si nga cmim, o si fani. Dhe të dy. Pa. Ja, ja. Ne të dy motre vlasë njerë, nuk kemi marrë kamerit për kumë. Ne kemi filluar shumë shpejt, këshu që kemi qenë festivali këngës popullore i pari që kemi marrë pjesë të dy. Mariola kishë marrë pjesë, kurse ona ishte i pari për mua, duke qenë nga mosha, diferencë. Dhe atë jemi vërstora, Mariola shmimin e parë, unë shmimin e dytë. E, po, po, mund t'ishtë dhe e shumë dërta. Në fakt, më fali, Jurgeni, vetëm i fakt se ishte klasë 2. Klasë 2, po, kanë klasë 2. Po, kanë klasë 2, por me merit. Nuk ka një problem, jo, pa diskutim, për mua rëndë si ka si vllaj, si unë ne bashkë kemi kështu që. Brenda shtëpisë. Një jetë mbi emër, dhuratat vajte në një shtëpi, atë po jepeshin dhuratë, vazo, jepeshin vazo. Jo, më fal, dhuratat ishin me hile, po. Se ti edhe më të mëdha mua më dha shumë të vogla dhe kur i kam parë thash, po unë jam çfarë më parë se këtë bëna. Oh, ishin gjëra simbolike. Simbolike sigurisht. Gratiano. Unë e kam me Stelen të ashtë, duke se më desë këshu kur prezentohen komëshi edhe i dinë... Po pra, për të ashtë e ferë. E po të ishë Stela? Jo, jo, jo. Së është dinë? E diri ku do futër. E komëshi, me gjithon. Farë kosi, ke kërkuar të këtyre. E të mundet, të kujtove, më kujtove diçka, kjo farë kosi, më kujtove fëmirin time dhe prindrit e mi kur ishin të rinja tere, që kjo... që merë pak farë kosi, që kërkon diçka të komëshiu, aji socializimi, ajo kënajësia që ishi me njëri tjetrin, që i flisni njëri tjetrit, ka shumë emocione. Po, gjithmonë, ju ka dhënë dhe me të nuk, e ka dhënë dhe jërë tjerë një skevi. Jo, gjithmonë dhera hapur. Nuk ka shumë dhera hapur gjithmonë. Gjithmonë dhera hapur. Pa përsi se të ndrohen duke ikur, dikush ka ikur jashtë, dikush më Tiranë, si që ne. Por që gjithmonë me komshin kemi pasë pra shumë të bërë. Po miset, po miset di kapët juve, miset mis lagja e këto? O, pa tjetër. Në misin e bërë një konkurencë për këndim, që më pituja gjithmonë. Po vlajpi dhe pinte për... Se ju njëri të i voglë atë. Isha voglë. Doja të pyse, isha shumë kurioze. Ta shi, unë vlaun e kam më të matë, është të vërtet. Po ju vlezë dhe keni një tendencë që... është mirë me narujt, po jo të nazini frimën. Jo, ju na izolojni fare ne. Problemi që ndronë që mua puna më ka qenë kollaj, duke ditur karakterin Mariolës, se kam patë shumë kollaj, do me thënë të kjo pjesë, nuk kam dashur, nuk kam patë situata asë njerë që mund të kemë në sikletë. A, do të thonë pasë arritë, motra të? Mariola... Jo, nuk ka libje, ne kishëm një raport gati dhe misor, sepse Jurgeni tash është relativisht shumë i vogër sa unë. Dhe... Temi 7 dite diferencë, që që... Atere s'ka se të marrë të tyma. Po, e më mbrojë, a shka që më mbrojë, se më fund fundit atere në Vlorë, dhe që mbrojë, po, një tabuje për shumë gjëra dhe... Si shte nevojshme të mbrojëshim. Plus, duke qënë se vim dhe bare dhe nga karakteri, nga familje që vjen, labe, mënyra se si jemi rritur, po nuk ka vetëm të vivi labe, mo jo, se ne vetëm të vimi më të mirë. Babin e kemi patur në Ushtarak, shu që... A, pra! Urdro si urdro, si të shu është pimpa. Po, është në orar. Por e dedi, o ju li tavolinës këtu. Ajdi në gëzuar. Me që unë frite, një gëzuar me Bavaria. Me alkohol dhe pa alkohol, shiojni. Do ashtë të rëjë dhe në fund.
dhe tash joni edhe në shpituaja, gëzuar Devi. Hajde marani njerëz po ngasmoj për Devi. Ku ndryshojnë këto labët e Vlorës me labët e Tepelenës? Hajde një herë Devi, ju do të titullin që më dha. Po, Devi. Po, ne si zonë? Po, juve. Nuk mbajmë koburë, këta mbajnë koburë. Oh, plasi, plasi. Është vërtet. Plasi. Ne kemi gjoksin me grobla. Dhe kopurem me vete. Ja përta shikosh, Jurgeni tani e kishe qik... Ja, ja, e futa duar të unë. Ja, s'ka gjë. S'ka gjë. Ati e se pejke në tejla. Ne, labët e Vlorës, kemi edhe malin, edhe detin, edhe fushën. Po, te për njëmë kemi vetë malin. Po, vetëm me detin gure një, se gjithë të skeni. Po, mirës, qëtë lumin e me dhe mjë. Ose më ushimi, ose më gjithar panoram. Bore, në fundit kene alë si miqë këtu, qa bërë një shumë? Gota tona janë me regula, thonë, i thonë burit, të erdhe pas 2000 në shpik, fliku duash. Po, Ditea. Ditea, mirë se erdhe, more. Je shumë e bukur, more. Në këto dasma të labe, po. Kush është më vështirë të menaxhohet? Daja që bëhet tap, që është i dehur, apo shoqëria e nusës së dhëndrit që çohet edhe nuk ulet duke kërcyer? Oh, po, po, po. Hajde na tregoni friendsën tuaj. Po, unë do mendoja që shoqëria për të ulur se Dajos ja gjen anën. Mjafton të vesh, o Dajo, mashallah, o direkt e ke në krahun. Po, kush do merret me Dajon? Ka grua nai. Kurse do të kundërtojnë që është Daja, sepse nuk i prishet qefi Dajës. Na është pak më vështirë se varet dhe nga kurse shoqërisë edhe i shkelqyrin që uluni se nuk ka problem të rinj. Kurse Daja është Daja, nuk. Një pse ma prishet qefi. Si po mos i drejtë. Ja, Daja. Pa diskutim, pa diskutim që Daja ka rëndësinë primare. Ne po flasim për kategori Dajash që kanë atë, sepse sot ka ardhur koha që Dajat mosha më e madhe, edhe i paraprin gjithmonë për të pasur prioritet rinia. Dhe do me thënë nuk është se ka dhe gjithmonë në këto mërzitjet. Tani po flasim lab, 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 zonat të tema. Lab, lab, o mjë moskosh. Unë jam Dajo vetë, që për njëpin, do në bjoja njësi. Do mësojsh se je brezirime Dajo, që se Dajo të janë janë 60 vjeqë. Leri Dajse, ne shë gjithë që kemi Dajo dhe zazalarit, po të rita. Po me që jemi të kjo tema e dasma. Uaj, uaj, u cu të rita. Jurgeni ishte i marfuar. Është një traditë shumë e bukur që moka i dhe kullarin vlaj. Të me e kjosh të me Jurgeni. Pa tjetër, unë e kam bërë të gjë. E ka bërë. Dhe e kam bërë në Australi. Po? Ma dje... Si, si? Se 4 veta ishim në Evgane, Jurgeni të bërë një dasëm. Jurgeni është martu në Australi. Ka bërë një dasëm në Australi. Dhe normalisht njerëzit e nusës i Jurgeni testime se shenë të gjithë, kurse ne ishim vetëm 4 pjesarë. Dhe na u deshë të bënim traditën sigurisht tonën për të bënë në kolaron, për të veshur, mami, babi. Unë në dhështë e bura kolaron të drejta. Qëndron kjo tek ne. Atere, 30 sekonda me qash këngë e shëqërove. Kusht e lane, kusht të ndëron, o Jurgen e be. Mama ja që ka zakon, o Jurgen e be. Kusht e lane, kusht të ndëron, o janë të rëbe. Edhe motra që ka zakon, o jure genë dhe. Kjo ka qënë kënga. Shumë e bukur. Dorim po prap të këto. Mariola, ne të bëjmë një duel, sepse këngët e tavolinës, sidomos nga Labëria, pëlqejnë kaj shumë dhe shionë kaj shumë, sa që sot, me që të kemi dhe nga Tepelena dhe nga Vlora, do t'i bëjmë një lojë sfide. Ne do jemi me juve, pra Benjada, Graciano edhe Mariana, nësa gjira me Ditejan edhe me Dritën, do jemi bashkë me... Jo, ti dashke të nërështë në shërë sot e shikonit. Nuk të shërë, unë do atisht të sfidoj se kush e këndon atë dhe kush e mban më te për tempin e labit. Labit. O kam dalë plakat në lëmë, qaj në no, qaj mojë, kam dalë plakat në lëmë, qaj në no, qaj mojë, na na. O këto nuse të nuk na bëjna, qaj në no, qaj mojë, na na.
Këto nuset nuk na bëjna qaj në noje. Hajde Didi! Bërë nga gjithë e zura këtë këtë. Nuk besoj, nuk besoj se ka më rëkojnë. Hajde Didi! Hajde Didi! Hajde Didi! Dalje se ka davaj Anina, dalje. Një e dytë, si mund t'i sfidë në ata? Hajde. Hajde shkëve në ata. Jo, shpe hile, ata shpo të të njësë. Hajde, këtë i bajana me neve, se shpo më. Cili jetë i morë bukë? Cili jetë, cili jetë, cili jetë i morë bukë. Tap se serde malic, më kishë marë. Bini ju cula, bini ju longarë. Të pritap se serde malic, më kishë marë. Bini ju cula, bini ju longarë. Bini ju cula, bini, bini ju longarë. Keni bërë me pjani, keni blenë. Keni blenë, kusë në rojendo. Atere kupi, që të mosi për qajmë, jogo, dhe më thonë, labët nga Vlorë dhe nga Tepelina. Bashkojme gjithë bashkë dhe ta këndojmë një zërë një kënë të angina. Hajde, kështë. Gjush mesajji, jemi një e bandarë. Të gjithë pa. Një lorë kënë prefekt. Hajde, një kënë që ta ditë. Baluketi e balit mojë, si të kanë rënë, si në pas malit mojë, si në pa bërë. Faleminderit shumë, kjo ishte gjitha për ngacmimin. Tani skenda ju për këtë juve me këngën Gërshetat dhe do ju shoqëroj grupin Poem Bajramit. Skenda për ty dhe ku e mbyllim pjesën e parë të kishit dashnia. Faleminderit. Për mitrën dhe linë moj, tjerësën se shta gjeta. Si kaliri grurit moj, të verdat gërsheta. Për mitrën dhe linë moj, tjerësën se shta gjeta. Si kaliri grurit moj, të verdat gërsheta. Të kam të në primoj, gërsheta të gjata. Nësi pre të mblidimoj, se atë ka shkarpa. Nësi pre si në shoqet moj, e jamoj ti presune. Se ato gërsheta moj, të ka në përpune. Thank you.
parë se shtu lodën moj, ty gërësheta tre dur, ku mulla që poshë në moj, edhe dua në mbledhur. Duar se shtu lodën moj, ty gërësheta tre dur, të kam të në primoj, gërësheta të gjata, në si pretë mbledhimoj, se aty ka shkarë. Ti presi në shonqe të moj, e jam uj ti presune, se ato gërësheta moj të ka në punë bune. U fama në moj nëne, se qka më një sikletë, është një djelë beqarë, përse danë më fëletë. U fama në moj nëne, kam një sikletë, është një djalë beqarë, përse danë më fletë. Do të blej moj gjane, varse dhe gjirë danë, për dashurin të ndë, për mbysi dynjanë. Do të blej moj gjane, gjane, varse dhe gjirë danë, për dashurin të ndë, për mbysi. Ne varse dhe gjirëtanë, për dashurinë të ndë, për mbys që dynjanë. Se dhe gjerdanë, për dashurin të ndë, për mbys që dynjanë. Do të blej moj gjane, gjane, varë se dhe gjerdanë, për dashurin të ndë, për mbys që dynjanë. Thank you.
kur unë e them se kjo jet pa ty nuk vlen. Sa të kemi jet, sa të kemi jet, unë e jo t'ja do të jem. Pjesën e dytë të qyshtë do të është një me një balada dashurie shpirti mbi një. Po duke qenë se vjen dhe pas dy ditësh son Valentini. Do t'ju pyesi Graciano pastaj për dhurata dhe Benjata sepse nuk i lën ato. Mund të vini bon te lekët këtu kemi shumë rak. Po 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 po. Lekët të rimë një aty. Ti e fare romantik, s'ka po fare gjëra romantik Graciano. Mariola dhe Jorgen. Thonë që kur martohen, mota dhe vllai sikur ftohen pak, domthon me njëri tjetrin. Me juve si ka qollu? Po ti na shef. Si ve shkruaj. Për mendimin tim nuk e lidhe martesa, se sa vetë që motra dhe vllai që vendosin të largohen apo ta të rinafër. Bravo. Është fillimi. Me të drejtë. Jo Mariana, jo, çka më thua? Po sa pas kanë dy vjet. Kanë kanë shtypje që kur martohen edhe afrohen më shumë. Në rastin tim për shembull, un jam lidhur akoma më shumë me vllain tim që kur jam lidhur me Gracianun dhe ai është me partnerin. Po se është lidhur Graciano më shumë me vllain tënd. Po, një kur ti ke respekt për njëri tjetrin, do gjysmën tënde do ta shohësh ti ke. Jo, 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 ose nga halli. Po tani po të themi nga halli, bie që ti bie poshtë, ata thonë. Po, po nga një. Ne që jemi këtu shohim zarfin. Kush i paguon pushimet ku shkoni ti? Tash si ti e bukur kjo. Bashkë jo, ti paguaj unë dhe nuse e Ergenit. Jo, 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 hey, grat. Jo, jo. Ose jo, unë di ndaj, çka shkon vetë veti. Jo, Mariana, jemi shumë kurioze po e diskutonim çfarë është bashku. Tani ju të dy keni bërë fëmijë me partnerët tuaj. Shumë mirë. Inshallah e keni me jetë të gjatë, me shëndet, të gjithë. Mariana, ti ke një ti ke një djalë, Jurgen ka vajzë, 3 vjeç. Mashallah. Tash i vdoni akoma, fal. Jo, jo, mora. Vazhdo. Vdoni akoma ti thoni njëri tjetrit çu si thua, o shpirti i hani, o dashuri, hani. Ti vaja, ti dai na dai korosika tek mija dhe më po mafe. Hajde tani se ti ke një të skaqshu, skaqshu. E ke gabim. Bravo. Unë ku natën ti mesazh kam qenë prezente, kam dëgjuar he baby baby baby. I thot babe sepse festimi është lindur rritur në Australi dhe normalisht ka fjalë që në i thot në anglisht. Australia ky është? Jo, shqiptare. Po lindur rritur. Po jena ne këtu mes Tiranës dhe Albanisë. Unë i them shpirti. Ti Mariana e di shumë mirë, thua vetë shpirti se të kam dëgjuar. Po. Kjo nuk ka lidhje me moshën. Bravo, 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 bravo. Oh, baby, baby, baby. Super. Oh, baby. Jam shumë kurioze. Di, ka martohet një tepelenas me një vlonjate. Kush e bën ligjin? Kujt i fillon? Vallai këtu do të merri dhe burri ti. Ligjina nuk e bën asnjë ligjin e bashkëtetit. Unë mendoj që po ta dalë shpreha. Ja. Burri është koka, gruaja është qafa. Bravo. Devi. Sa të ngjeli? Unë do të them se nuk e di për sa thoni ju për ligje për gjëra, por unë di që ligjin e bën shteti dhe ja, mua personalisht nuk më kujtohet këtë ligj. Po, po. Me pak fjalë shteti është Vlora te Pelena. Ato i kanë investuar tani unë fal. Ai ka pak të ushqimi unë faktik.
kesh. Mishin e kam kështu me rak të madh kjo sepse Vlora, do të thon pjesa e jugut ku thua, ka mishin e qingjit pjekur. Të do të thonë. Pa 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 tira. Unë e Mariana sot kemi një klik këtu, kemi një vetë. Mariana dëgjoj dy tallagjar. Mishin qingjit. Ne po jemi në Tiranë, në shpërgesa Tiranë. Si? Cilën do e zgjidhni më përpara? Të them se apo këtë drejtën un për vete i ha edhe mishin edhe forget. Sa diplomat që jam. Për një herë jo të betohem në shtat xhani. Po. O zot kam rënë në forget. Por mishi nuk e ndaj. Por se mishi un jam te mishi, nuk e tradhoj. Mishi, ë? Nuk e tradhoj. Ne bilet marrim rrugën ndonjëherë në jug ose në këto fermat që janë hapur tani edhe vetëm për mish. Kjo. Po. Goca, goca, dorim pak tek braçja i portokallis që luhet nga Davis Mësimi që është një rol në ngjitje dhe që po shkëlqet. Ne këtu kemi një rol. Bravo. E keni tani në dorë? Unë kam një sfidë. Po. Do bindësh Mariolën dhe Jurgenin që të futen në Big Brother VIP. Hajde. E bën dot. Ti pse s'futesh Big Brother një herë, unë këtë skuptoj, s'u marr vesh fare. Pse s'futesh Big Brother? Ë? Pse s'futesh avla? Dasma ty të fillojnë ngushtë shok. Po e mendoj. A të fillojnë ngushtë? Ik merr ca lek atje. Po s'ka ngelur shumë atje. Shumë më zjet më kur fillon me këto. Pse si këndas më kua? Ikni në Big Brother shko, apo keni frikë nga Dea? Nuk nxjerr më Dea, Zori i Efi. Zori i Efi nuk nxjerr më njerë tani. Ka gjithë, ka gjithë. Ikni me një lek shikoni çmimet. Edhe leni dasmë, se dasmë ti merr 2000 euro, haqësh dasmë. Tani që po mendoj me që jemi këtu në Top Channel, po do të bëjmë një takim. Një takim. Bjemi çik. Bjemi çik lek tek tyre mua vllase, do iki. Tani ka vini. Ai ka mund to. Po drita? Faleminderit. Kam një sfidë tjetër. Për 40 sekonda duhet të bësh për vete stelën. 40 sekonda. Hajde. Oj, po pse s'm'flet dalë çiko valla? Ç'do do pish? Do pish ndonjë? Nga të kemi djalë? Unë jam te Pelena, ti nga je? E, nga Vlora. Ne të Vlorës. Kshu më kënaq më. Ne kemi pak vështirë të gjejmë komunikime te Pelena. Ne datën 14. Do vi se e bëj kafe na 700 lekë, kishte bëj me 300 lekë. Do vish. Goxha ofertë e mirë kjo, ha. Do vish apo jo? Po, do vish. Familita, kjo ishte shumë e thjeshtë, sepse këto përputhen se të dy janë lap. Po më mund se kishte të thjesht, për shembull. Se? Po unë jam nga fushkruja. Aaaa, ta vide! Po nga fusha është nga fusha. Me lap e lap e qik me vështirë, kurse kur e ke kundërshtarë, pito lapi direkt. E vërtet. Po si duke, i zbuti bira këto. Te Pelena, te Pelena. Që a yulli për kokë të plaku, nga jetë jo më dra? Nga përshkruja. A zdi anglishtën. A dhe foli qiko yulli. Mirë, jemi të i të fundit. Gatjalo, Samiraku kishe ti për pjesët e Shën Valentinit? Unë kisha, do me thëmë. Se jemi të i të bëllinës? Ta themu, për Shën Valentino, zjedhni një tuf me lule. A, po një zarf me lek. Unë mendoj edhe zarfin, edhe tufu me lule. Për ata që s'kam vendos akoma me ju ble partnerve tyre për Shën Valentin, keni gjithmonë zgjidhjen më perfekte te Beauty Point. Ka parfume dhe gjithashtu edhe produkte kozmetike, duke filluar nga brendet më të njohura në botë, si që janë Armani, Yves Saint Laurent, Versace, super. Gucci, Givenchy, Prada, Dolce & Gabbana, Lancome e shumë e shumë të tjera. Vizitoni dyqanet e Beauty Point, të cilat ndodhen në Tirana Ring Center, rruga Mine Peza, në Shkodër, në Durrës dhe në Vlorë. Si dhe për çdo informacion apo produkt që ju nevojitet, mund t'i gjeni vetëm në Beauty Point, i cili është lider në treg në sektorin e parfumerisë dhe kozmetikës në Shqipëri. Hajde, që unë do ikit tek Beauty Point dhe ti do zgjedhësh. Po jo, do vide Mariola me Jurgen. Patjetër. Ne përmes tyre gatimeve këto kaluam 40 minuta në shoqërinë tuaj. Faleminderit shumë Mariola, Jurgen. Faleminderit shumë David, faleminderit shumë Stella. Edhe juve kam dëgjuar që do keni projekte fantastike që do mbani gjallë, jo vetëm verën, por të gjithë dasmat që ti u marrin dhe do të gëzohen duke me pranimin tuaj. Faleminderit dhe do ta mbyllim këtu. Në skenë me dasma nga Jugo. Një kolash të ndashtë. Një kolash të ndashtë. Dhe pas nashtë të këtë manusi me rethikatror me të vërteta bombastike që do të trajtojnë vetëm këtu të rethikator me njëherë pas publicitetit. O ka ndalë plaka të lëma, qaj në no, qaj moj në në, ka ndalë plaka të lëma, qaj në no, qaj moj në në.
kanë dalët plakatë në lëmë. Qaje në no, qaje moj men, bisedoj në moj ndë rëndë. Qaje në no, qaje moj men. O, këto nuset e nuk na bëjnë, qaje në no, qaje moj në. Se po vinë trëndelinë moj trëndelinë, opriti krushitë se po vinë trëndelinë moj trëndelinë. Hey, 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 hey.